Problemi jot. Në myte Po shiko sa bu, shiko sa bukur e shkruaj pranon. Si është problemi jot? Kam ardhur unë te Çaku edhe jam ashtu me të gjithë. Po ti ku ishe? Pse s'erdhe te radha dhe ti? Po ishe shumë shumë turi, që ishe si ato macet që ma greca. Ua, ça thua? bre? Ça thua? O, po ça më Ashtu mendon ti? bëhet? Ashtu mendon ti? 31, 31 kg ishe me gjithë rrobet. Po Qa të bravo, gaje ti shumë. para? Po, po tjetër. Mhm. Ka... Po pse se pranon? Do dalin vlla? Për ça, për ça ta pranoj? Për ça ta pranoj? Ça Allah. pranoj? Ato që ato që të shkruajnë. O Ça bandit. pranoj? Ça pranoj? Tash, ça pranoj? Mo ato që të shkruajnë, mo se të pranoj thotë. Se njerëz, O zemra, po njerëzit, po, o zemra, po unë tash i pranoj ma ka për zoti atë gjën, për ta punuar, s'po ka për ta mbajt me dorë. po shumë mirë më punoj, po me Terezi më, se prishet. Po ku e di ti O, një? ne, Ku e di ti? Ke, më ke më, më qesh, më ke mbajt kandilin ti mua, ke qenë aty mrapa ti? E disa tur presh marr kandilin ty që janë. O zemra, o zemra, duhet të mësosh Ah. me këtë, duhet të mësosh me këtë merresh, se edhe, edhe mund të vinë nesër çaku dhe të degjenerohet të thynë një shishe në kokë. Po rri urtë edhe largohu nga mua dhe mos u merr me mua, zemra. Po se di me ke po fleti, po shikoj një herë fotot ku jam edhe sy Po shish. lëre foto, lëre foto, mo na tregon, mo na hajde na bërë si horr këtu ti, ke qenë këtu. Pa dil me O bandit fytyrë, do dil. dalim më. Dal me Jo, jo, fytyrë. një sekond, një sekond se pasa muhabet ky, ky pasa Po, muhabet bandit. ky. Nuk do Se di dalim, ky jo. që Jo? nuk e di ky që unë i vi ja fus me Hajde, shishe po, kokës rrit. nesër të çaku, se jam kare unë o zemra. Mirë, duhet të dish me këtë merresh dhe me këtë flasësh. O Po bandit, kishe a të do njoh të na vura afër, vlla. o kishe, po s'ta mush meni këtu kot më. Ore, pill motre, mo më çaj karin mua, po fol mirë aty, edhe ec. Qa halli keti? Qa halli keti tash? O kishe të mbledhen në Tiranë. unë. Shi filloj prapë. Te di ku rri. Ua, qa thua re? Ku rri ti kiçe? Na stir rire. Na stir rire. Aty me? Po ti ku rire? Në Unë. Bulqiz. Ere ti, ti, fjershegani, o fjershegani. Po fjershegani na mua u bëj famshëm, mor vesh erdha unë atje te Çaku dhe u bë fjershegani famshëm. O, po ça më bëhet? Ere. O zemra, zemra, dëgjo mua, unë beqare jam edhe do të jap drejtim dhe nuk të jap ty llogari se si askush për të dhe nuk të shoh fare unë ty. O kiçe. Fare. Po ti shif, Kiçe. ti shif familjen tënde, zemra. Mirë, mos më shif mua. O kishe s'po përmendin një familje. Da, okej. Jo, s'po përmend familjen ti, po e po e theti, jo po merre diti sikur më ke majt kandilin. Unë O, ty vlla. zemra, Po si ishte vërtet? Ti u fute këtu valla, ti e di si është kiça. Çan të ofendon, ik valla dil jashtë. Ja, bën po. mirë. Pse është vërtet më? Po çfarë s'është jo, po ç'pun ke ti re? Ç'pun ke ti se Hajde qie? natën e mirë. Nxire kiçe. Ore, po ç'pun ke ti se qie mund, ç'a të hy ty në xhep? Ty ç'a të hy në xhep? Mos u qish unë ti me rri mirë. Po lare re, po dale i sekond, ty këti ç'a i futet në xhep mirë. Nuk e nisim aty, ne nisim gjë tjetër. Që Po bën ç'pun ke ti se qie mund në shok? U them unë kuptoj. keqe vllai. Të se kuptoj tash, ç'pun ke do na loj të qie unë se do ti. Jo. Do Po ç'a ke Po, halli ke ti? Bandit. Unë s'kam asnjë hall, po jeti jepi te Gelti. O Ç'pun bandit. ke ti re? O shkolla 2 plus 1, ç'pun ke ti tash? O po qia, do kiçe ik tani në rarat me këtë mund. O, një sekond se, një sekond se po i vajta në fjeshëgan, nuk ti ja thy shishen kokë se s'ma ha shumë mua, o zemra, se unë jam budallaqe nga natyra. E di, e di që e ti budallaqe ti po. He, qa ka? Here. Hajde, hajde fisheka. Ore, ti, a je martuar o vlla? Jo. A je, a je, a je në rregull? A je në rregull me atë që ke marr? Jo. Se A je martu. për pse? Sa je pse? E di- e di çfarë kërkon. Po se martu. O kiçe, e di çfarë kërkon. O Ha. bandit, a je këtu valla. Ky kërkon dallandyshën tate, edhe ti nuk ja ke hap derën. Jepja të fluturoje kiçe. Ky nuk e s'do, dhe nuk ja ke plotësuar më duket. O bandit, a O je bandit, këtu? po çaj duhet këti se shkërdheje mund, ti çaj hyn punë, bëja çik pyetjen o vlla. Je kiçe mos i tërgo tëra. O Pablo, një sekond, një sekond, një sekond, tashi po komenton ta. tëra, i nxora tëra Të shishe. lutem. Po komentonte aty, po komentonte aty, po thoshte erdhe te Çaku, ja më i sekond flas unë, erdhe te Çaku, erdhe kështu, erdhe ashtu, se ça i futet në xhep ti ça bëj unë, o zemra, unë kur nuk pyes babën tem, jo për ty, nuk qi fare kush je, kupton? I që do më dëgjoshin llaf vllaj? Lëre tani. Do më Po. dëgjoshin llaf me respektin që kam. Po vrasi se më ke ofenduar. Po pse e tregon njerëzve u qiva, u qiva? Zemra do t'jap drejtim. Jepi qiqi. Maroj filmi. Po jo, qa problemi ka ky njerë? Qa problemi ka ky? Këtë dua të di unë. Ku e ka ky problemin? Ai Ky djali s'ka ku e ka problemin? Do vish Po, janë te e, do vish janë te Pablo ti? Do vi te Pablo. Unë pasi Pablo të bëj ca euro gati, mirë, mira edhe do vi. Sa do? O, Pablo, du 1000 euro si. 1000, 1000, unë të marrë shtëpi me të bie te plaka. E po do vi unë, që do bëj? Pastaj do thonë njerëzit ty, Pablo, po ti e nuk e turp kiçen more se fshatar, se njerëzit fshatar janë e diti si bëjnë. Qa do të thuash? Unë për një ditë do të marrë, ti nesër do ikësh. E po mirë, s'ka gjë, një ditë një ditë, do ta marrin vesh ato. Hajt, pjesë e më se u be. E pa hajde i ngeca dhe unë njerit. Hajt. Hajde, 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 hajde. Fol me të zgjidhi muhabeti me këtë Steven ti atë bëti. Nuk kam që e zgjidh muhabeti me këtë unë, me këtë s'kam që e zgjidh muhabeti, nuk ky qa ka me mua. Nuk di gjë Po vllai. s'me, se me mu të bën muhabet. E dit? Po, Vazhdo, fol, qa mo, ku e ke problemin ti? Kiçen tani ti valla, tash ja ti e ke hymë se si ka të marrë vesh. Kjo aty të najt tamam parasysh të qa ti rritu jo po e di, jo po se di. Qa pra qa se mos bë Po kot. ky Allah po i thot kiqës jo, e ke bërë këtë, e ke bërë ata. Ç'pun ka ku me Po, kiqë? Do të marrë këtu, kjo të rri këtu ti si thua se jam do e di ti. Po ti çfarë halli ke Allah ç'a bën kiqë Allah, s'po të marrin vesh. Ore, jo, unë unë e shkruaj te komenti se ashtu u përgjigj ajo te të përgjigj ty dhe e shkruaj Allah se robi përgjigje komente më fal pak, ne më gjopa. Ti mos hajde këtu e thuaj kiqë s'kam parë te ki, te te kaçi këte po ande e qirë këtu se qirë. E ke pa kiçen, e ke pa ndoshta edhe në qendër, ndoshta edhe gjithku e ke pa. Se Njerëz Ka që lëviz, punë të vjetë Allah. është objektiv i lëvizshëm. Po. Vetëm euro ka qef. Të qa ka? Po të keq e ka. Po, s'ka si gjë të keqe. Kiqe hemë, sa do ti. Ua, piç kemi zësore. Po iko zemra, iko zemra, iko zemra se... Ik ik? zemra, vazhdo Kush? programin, avullo. Steven apo Pablo? Unë dua Pablo në shpirtin tim t'i marrë në i lek. Të vdes unë për sharqilin tënd. O shpirti im, do ham byrek me... Unë e mora Po. shtëpi këtë kiçe nuk bërtiste Rafa pasaj. Ti më hëngre mutin mua. Ti më hëngre mutin mua. Ti më hëngre mutin mua. O bandit. Ti s'do hash byrek, po do hash. Salqiqet. O kiqe? Kiçe të sjell, po më sjell zemra, po ç'pun ke ti me atë djalë? Ai është Shqipëri fare njërë. E, ta qërë taksin, do vishti. E, o zemra, unë tani s'kam nerva të hap sy do të heq tutat. Po qa thua o Pablo, qa thua o shpirt. I qërë Tani ky Steveni qa ka me mua, qa ka me mua, ky që thot bere këtë, po më lum pidhi zemra. Ke problem? A ke problem? Mo për ti se kam plakun gjumë, aman. O bandit, do futemi pak në WhatsApp në e flasim prapë. O, thot. Po kiqe? E, O të vdesë unë për ti me për qarqirin të. kam shalqi, kam. Je me ke pa ke të fishkur. E, po s'ka gjë, s'ka gjë. Ashtu aq sa e kam, po e kam të shishëm. Po ti biesh në larg që e bën pa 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 po bu bu. Ah, është e pa, më duket. E varet, varet, varet. Si e bën, është i mirë? Varet, Po është po ti shumë i biesh kështu në larg, pa pa. Po varet, është momente, momentale. Momentale. Banditi ka frika Pablo, po. Ti tani e mbylle kapitullin, i fli gjumë. Diçka sa ta e më thuj. Hajt. Of, o Pablo Natën, duke që pra, që... natën. Ha. Natën, Steve, nderite. Hajde, Po avullo. Steven natën vlla, mos tërgo Natën. tarati vlla. Mos i trego tërë, edhe po tregovi ti do ta le, unë nuk do ashtu me. Do O ta ki mbaj të me jepi dorë. drejtim. Nuk i Mirë, bie me, nuk i bie me kiqe po tërgove. Nuk do t'i bie me, do ta mbaj kështu paren. Vazhdo avullo zemra, se u bere i tepërt. E heqim, e heqim, se më tjetër. Ta heqim se është gjynah. Hajde, fusim budallan e radhës. O bandita Allah. Pablet, pablet, ti u bone, u bone i fonshëm ti, Allah. Ti edhe për shef të u bone i fonshëm, Allah. Po për zotin. Normale se e ka grun e famshme, ja ka qi gjithë mileti. I fundit. Nuk është vërtet, nuk është e vërtet kjo që thaj. O bandit. I fundit do i fundit do ta shihun. Olla kush ish ky? U futa dhe unë tu e ngrënë qa. Beft mirë. Pa, më në vëndja. O ki që? Ua, a jam fenomen a s'jam, a jam Je. piçkëri a s'jam. Je, jo piçkëri, po pil sen. Mm. E, o ki që? Po të shkruajta në WhatsApp, nuk e bë blok, shikoj pak. Po. A me shikoj. Shkruaj këtu, më shkruaj këtu, më shkruaj këtu. Po që punë kam unë s'mirë me të këto kera fundi që fullim shkova. Halo. Pro fshatar bot, e më na ha mutin. Mos të O, kthejmë ty tani Bice. jon. Ha zemra ime, fol Pablo. Pablo më shkruaj këtu Pablo se nuk e di çfarë numri ke. Mos Ke shani, bë blok, nuk me. fus live, mos shani çuna, po të shat nuk fus asnjë mu. Po, po. O Giqe, Përshëndetje. po si u qive pa të shokun tim janë gjitë sitën. E për jashta. Për jashta, tash, tash e hup shansin krejt tani, se ka ju fus me bë muhabet, Po. ke ka bë muhabet me ju, po ju nuk doni me bë muhabet. Ore, Ngjani. o bandit. Ore, sa veta ndjeke mua, Allah. Se s'kam shku më. Sa veta Dale se do, dale se do hap kamerën tash, do bëjmë zemrën gur do hap kamerën. Një Prit. të vdesu për ty që më ka marrë mallit që shikoj, hape kam. O bandit e Allah, dolëm tanë e shia motrën. Hajde s'ka problem më bro. Da, dhe pjesa, për bleshe ka që, beba. O ki që, O Pablo, a, a ndihesh e fundum si të majt live vlla? jo, urdho? A ndihesh e fundum që je live? Jo. O që me be, bjonde ti mua, mo. Bravo. Ah, zemra. E, mos ma për të kamerën se di, Allah. Të kap në gjë me dorë, mashallah, mashallah. Kush ka ndonjë problem këtu tani të vi këtu në live? As këne. Të vijë unë e kishe me ty? Jo, A ti- a ka ti- që Ta, ta që do me të qi ty vajzë të keqe. Shh, Lere bandit se kam po, mund ka të që një. duan me qinë mua vajzë të keqe, po. Kiqe, Vedi mos e dini çuna kush e bën dhe gabimin e, e shpenzu të shansat. o kiqe. A, Të vi, të vi unë aty me ty, moj? jo. Jo, zemra, nuk do vish ti. Po të rritet postani për direkt. I iku e. Po iku ai ishte ai s'ka, ai nuk është zemra këta, neve t'i fusim dhe t'i nxjerrim, t'i përcjellim me një duar trokitje. O bandit, Erlin mos na Hoxhaj, bë- përshëndetje. O, o bandit. Eh. Mos na bën njeri memi, valla. Ja, ja, se meme e bën atyre të më ka kohë. Po meme u bëre para gjysore tipo. Ka se ka, valla. A të të a të të të. Se mjef kush po kush jam. O bandit, Fal tani. ke të fala nga Fredi, nga Mirturi. Kush? Nga Fredi, nga Mirturi. Fredi nga Mërturi. Ë, Fala pas. Ja, ja modra pill, mos kam cigare, valla.